Shikues të nderuar, ju përshëndes dhe ju ftoj si çdo të premte edhe sot në ciklin televiziv Galeri Arkiv që transmetohet në orën 19:30 këtu në RTS Korça. Janari i acartë në Korçë, duhet të thënë, na ka detyruar që edhe sot të filmojmë me veshë të mirë mbuluar, sepse temperaturat janë në zero. Janë -4, -5, të bëhet fjalë për mezin e ditës, kur dielli ndriçon, por ne themi është diell me dhëmb në Korçë sepse nuk ngro. Gjithsesi është bukur që në harmoni me natyrën të transmetosh tek ju pozitivitet dhe emocione me mini reportazhet arkiv që ne i përzgjedhim dhe i seleksionojmë me kujdes për të sjellë në një minutazh të përcaktuar të premteve në 6 intervale të ndryshme. Dhe së pari kam zgjedhur një material interesant që bën fjalë për princeshën e Walesit Diana, e cila ndroi jetë në vitin 1997, fatkeqësisht nga një fatalitet, nga një aksident i ndodhur në Paris, që i mori jetën asaj dhe mikut Dodi Fayet që ndodhej në makinë me princeshën. Princesha Diana Walesit ishte një figurë kontroverse për faktin sepse ajo nuk u ndjek kur mirë në gjirin e familjes mbretërore, në rregullat dhe protokollet mbretërore dhe gjithsesi ajo e gjeti veten deri diku për sa i përket vokacionit të saj. Ajo ishte një person bamirës dhe një filantrope e paparur, thonte në mbar botën, në vendet e botës në zhvillim për të gjendur pranë njerëzve në nevojë dhe për nderuar figurën e saj në 46 vjetorin e lindjes të princeshës, u zhvillua në stadiumin Wembley të Londrës një koncert bamirësie në kujtim të princeshës Diana të Walesit. Ishin dy fëmijët e saj, dy djemtë e saj, princi William dhe princ Harry, që organizuan këtë koncert madh në kujtim të nënës të tyre, me pjesëmarrës, artistë të ndryshëm, miq të princeshës, e hapi koncertin Elton John, që ishte një mik i afërt i Dianas të Walesit, dhe ndërkohë u shfaqen momente në led wallet e mëdha të Wembley-t që evokonin pikërisht kauzën e princeshës, bamirësitë e saj, udhëtimet e saj, misionet e saj në vende të ndryshme të botës. Por për të mos u zgjatur më tepër, unë kam kënaqësinë që t'ju ftoj të ndjekim minutazhin në vim që bën fjalë pikërisht pra për këtë event të madh, për këtë koncert homazh në nderim të figurës së princeshës Diana të Walesit. Princesha Diana e Walesit është përkujtuar përmes një koncerti madhështor në Londër, organizuar nga dy djemtë e saj, William dhe Harry. Diana, një nga ikonat moderne të altruizmit dhe bamirësisë, ende edhe sot vazhdon që të mbetet një inspirim për miliona njerëz në mbar botën. Këngëtari Elton John ka hapur koncertin në përkujtim të 10 vjetorit të vdekjes të princeshës së Walesit në stadiumin e ri të Wembley-t në Londër.
Rreth 63,000 fansa nga Britania e Madhe e Gjetk ju bashkuan këtij koncerti që synonte të festonte jetën e Dianas ose 46 vjetorin e saj të lindjes. A special welcome to the two people whose idea it was to do this wonderful event, and they need no introduction, but I'm going to introduce them to you anyway. Ladies and gentlemen, their Royal Highnesses, Prince William and Prince Harry. Djemtë e princeshës, princat William dhe Harry, kanë përshëndetur të pranishmit duke u shprehur se koncerti i kushtohet gjithçkaje që nëna e tyre ka dashur të realizojë në jetë. I'd just like to tell you why we're all here tonight. This evening is about all that our mother loved in life. Her music, her dance, her charities, and her family and friends. Mes këngëtarëve dhe grupeve të ftuar ishin të mirënjohurit Elton John, Rod Stewart, Duran Duran, Tom Jones e mjaft të tjerë. Ndërkohë që masat e sigurisë ishin të larta, duke pasur parasysh ngjarjet e ditëve të fundit dhe kërcënimet për sulme terroriste në Britani. This has been the most perfect way of remembering her. And this is how she would want to be remembered. Look in the eyes of me, I'll stop. Look in the eyes of you. What it is that surprises me. I had a dream we went to lay. The music between us. Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good. Want you back, want you back, want you back for good. Wherever I'm from, just tell me the song and I'll sing it. Princesh Diana humbi jetën nga një aksident tragjik me makinë më 31 gusht të vitit 1997 në Paris, së bashku me të dashurin e saj, Dodi Fayed, dhe shoferin e tyre. Princesh Diana e Walesit do të mbajt mend për shpirtin e saj bujar, për dashurinë që sillte dhe bamirësitë që ka kryer, si dhe për martesën e shumë përfolur me princin Charles, trashëgimtarin e fronit mbretëror të Britanisë. Çifti u martua në vitin 1981 me një ceremoni që u ndoq nga miliona njerëz në mbar botën, por të ndarë më pas në vitin 1996, pasi pranuan se të dy kishin shkelur kurorën bashkëshortore. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house.
house where we both could live. Fitimet nga biletat për të parë koncertin e Dianës do të shkojnë për bamirësi, në vazhdim të projekteve që vetë Princesha e Walesit nisi në mjaft vende të varfra të globit. Një histori e pazakont do të zërë vend në minutazhin në vijim, bëhet fjalë për historinë e një ushtari, një kapiteni të marinësave amerikan në Bagdad, dhe një qeni që ju bashkua ati në frontin e parë pra të stërvitjes apo të misionit ushtarak në këtë vend. Dhe sigurisht që kur një lidhje është aq e fortë, sa lidhja mes Johnit dhe Scottit, dy protagonistët e minutazhit në vijim, edhe peripecit ja vlejnë. Për të mos ju treguar se çka ndodhur, se do të keni mundësinë ta ndiqni minutazhin në vijim, thjesht dua t'i referohem detajet që më bëri që ta sjell këtë mini reportazh për ju. Dhe ishte dëshira e madhe e Johnit për të bashkuar me qenin e tij që e shoqëroi gjatë misionit në Bagdad të Irakut. Udhimi i parë i Scottit për në Washington DC, pra për në Amerikë, një udhim që ka zgjatur mbi 12 orë nga Bagdadi në Washington, dështoi. Por në tentativën e dytë për ta marrë qenin në Amerikë pas mbarimit të misionit, suksesi nuk mungoi dhe sot kapiteni dhe qeni i tij janë të lumtur dhe jetojnë së bashku në Amerikë. Kur kapiteni John Smathers u kthye në shtëpinë e tij në Amerikë nga Iraku, ai ishte një nga rezervistët më të dekoruar të luftës, padyshim një hero i vërtet. Ditët e tij ishin të zëna me takime dhe me njerëz, por mendja e kapitenit ishte tek Scotti, qeni i tij dhe miku i ngushtë që ndodhej ende në Irak. Për herë të parë, Johnny e pa Scottin të ende rrugëve i braktisur në plumbat e betejës për aeroportin e Bagdadit. Scotti atëherë ishte pothuajse një klysh, por tepër lozonjar. Ai ja rëmbeu shpejt zemrën kapitenit, ndonse në kohë lufte. Por kur kapiteni John Smathers u plagoz rënd dhe komandot amerikane nisën urgjentisht në Washington, Scotti mbeti vetëm në Bagdad. Pas përmirësimit të shëndetit, kapiteni kaloi muaj në kontakt me shokët rezervistë në Bagdad, duke ju kërkuar të kujdesen për qenin e tij. Një prej ushtarëve i dërgoi një email ku i shkruante se Scottin do ta çonin në kopshtin zoologjik të Bagdadit për të qenë nën kujdes. Me shumë përpjekjesh dhe insistimesh nga ana e kapiten Smathers, shokët e tij rezervist mundet ta çonin Scottin me makinë në kufi me Jordanin për ta nisur prandaj në Washington. Por udhtimi prej 8 orësh doli huq dhe qenin e kthyen përsëri me ushtarët në Bagdad pasi diçka nuk ishte në rregull me dokumentat e tij. U desh më se një vit për ta sjell Scottin në Washington dhe aktualisht ai është sërish pranë padronit të tij, i cili e quan atë një qen lozonjar, qen lufte. Sipas kapiten John Smathers, sjellja e Scottit nga Iraku në Amerikë ishte edhe misioni i fundit që ai përmbushi. Kujdesi për kafshët është shumë dimensionash. Zakonisht ne jemi mësuar të shohim kafshë dashës që tregojnë kujdes për kafshët në mënyrë sistematike, pra ata që kanë kafshë tipike i çojnë rregullisht tek veterineri, sigurojnë që ato të jenë të shëndetshme, të mos vuajnë nga parazitët apo nga sëmundjet tjera. Por minutazhin vim sjell disa momente dhe emocione të veçanta, për faktin se bëhet fjalë për kafshë të mëdha të detit, të cilat janë shpëtuar nga oqeani dhe aktualisht ndodhen në një prej parqeve kombëtare ose akuariumeve të mëdha të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku dhe trajnohen për të dhënë dhe shfaqur për publikun. Do të shkojmë në San Diego të Kalifornisë, ku atje parku kombëtar ose akuariumi i madh The Sea World jo vetëm që kujdeset për kafshët, por ka organizuar dhe një regjim të përcaktuar të sakt trajnimi, fitnessi, për t'i rëzuar nga pesha nësë ato arrin që t'jenë bi pesh. Për të mësishuar kureshtjen me më shumë detaje, ju këtë ndjeki minutazhin e përgatitur. Në qendrën zoologjike SeaWorld në San Diego të Kalifornisë, jetojnë disa nga kafshët më të zgjuara të planetit. Në këtë periudhë të vitit, disa prej tyre janë ushtruar një regjimi ditor strikt, me ushtrime fizike dhe dietë rigoroze. Ashtu si edhe trajnerët e tyre, kafshët kryejnë ushtrime fizike për forcimin e muskulaturës dhe rënjen nga pesha,
të shoqëruara edhe me një dietë zarzavatesh të freskta në vend të mishit. Sigurisht që këto përpjekje do të realizojnë një figurë fizike më tërheqëse e më të shëndetshme për kafshët, ndërsa ngjallin padyshim hilaritet dhe i falin kënaqësi personelit që kujdeset për to. Dhe duke mbetur sërish të kafshët nga San Diego e Kalifornisë, do të shkojmë tani pikërisht në Shizuoka të Japonisë, atje ku ndodhet dhe një kopsh i madh zoologjik, ku janë prezent disa prej krokodilve më të mëdhej në botë. Janë sjellë nga Mississippi këta krokodil, për cilët kujdesen punonjësit e kopshit zoologjik në Shizuoka të Japonisë. Krokodilet janë specie interesante, bashka se janë kafshë të egra. Ata janë gjuajtur gjithmonë nga njerëzit për qëllime përfitimi, pra janë shfrytzuar dhe janë keq përdorur duke i vrarë për t'i marrë lëkurën me cilën prodhohen çanta, xhupa, këpucë. Por fal një sensibilizimi që është bërë në dekadat e fundit nga kafshëdashësit dhe sigurisht nga shoqatat që mbrojnë të drejtat e kafshëve, ky fenomen ka ardhur duke u minimizuar dhe industria e prodhimit bazuar tek lëkura krokodilve është ngushtuar tmerrësisht shumë. Minutazhin vijim sjell disa detaje të vogla që kanë të bëjnë me kujdesin që tregojnë për krokodilet në Shizuoka, punonësit e kopshit zoologjik deri në një banjë që u bën krokodilve për t'i mbajtur të pastër, të shëndetshëm dhe të lumtur në botën e tyre. Ndjekim minutazhin. Një kopësh zoologjik në Shizuoka, Japonisë, i trajton krokodilët e tij me një banjë të posaçme, kur punonjësit zbrazin auzin e krokodilëve për ta pastruar dhe me këtë rast u heqin nga një furçë dhe vet krokodilëve. Këta që po shihni në ekran janë 8 krokodilë të sjellë nga Mississippi, që jetojnë përfundimisht këtu në Shizuoka, Japonisë. Ata peshojnë rreth 250 kg secili, dhe arrin një gjatësi deri në 4.5 metra. Punonjësit e kopshit zoologjik e mbushin çdo vit me ujë të freskët auzin e krokodilëve, ndërsa këtyre të fundit u bëjnë banjë dhe madje u akruajnë shpinën me furçë si për të hequr zhulin e grumbulluar gjatë vitit. Ka ndodhur shpesh në minutazhet e mini reportazheve që ne sjellim këtu në galeri arkiv që t'ju referohemi eventeve të tilla si sfilata mode apo shtëpive të ndryshme të modës. Kemi pasur disa materiale për Christian Dior, John Galliano, evente të ndryshme që referohen fushës të modës, por të sfilosh i veshur me zarzavate, kjo është e paparë. Dhe pikërisht këtij minutazhi i referohet materiali që un kam përzgjedhur në vijim, dhe që bën fjalë për një sfilat me zarzavate nga New Yorku i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E ndjekim. Modelet të stolisura si kur më parë me sallatë të freskët, lëvore dhe frutat të sezonit dhe zarzavate shumë gjyrshe si domate, kastravec, karota e patëllxhan, kanë sfiluar në pasarelën e modës njëjorkeze në një sfilat të pazakontë. Veshjet e modeleve janë konceptuar me pak pëlhur dhe shumë zarzavate, ndërsa aksesorët kanë qenë të kompozuar nga fruta e perimeve të freskta e në disa raste edhe nga shishe mustarde dhe keçapi, duke i bërë modelet të duken si një sallatë lëvizëse. Sfilata ka pasur si qëllim jo vetëm promovimin e stilit dhe ngjyrave, por dhe të ushqimit të shëndetshëm, duke apeluar në heshtje për një dietë me vlera ushqyese dhe konsum sa më të madh të frutave dhe zarzavateve, veçanërisht nga femrat. Komiteti i Trashëgimisë Kulturore mblidhet çdo vit për të shqyrtuar nominimet mbi zonat e mbrojtura dhe të shpallura si trashëgimi kulturore apo natyrore në planetin ku ne jetojmë.
Sigurisht janë nominime nga më të ndryshmet, cilat shqyrtohen me shumë kujdes dhe në fund bëhet një listë e shkurtër me ato vende që janë shpallur si zona të mbrojtura si pjesë trashëgimisë kulturore. Por njerësh edhe si zona natyrore, sikurse janë parqe kombëtare në vende ndryshme të botës që janë të mbrojtura si pjesë e trashëgimisë botërore. Pikërisht listën e shkurtër me vendet e shpallura si zonat e mbrojtura të trashëgimisë kulturore dhe natyrore në botë në 2007-ën, ju ftoj ta ndjekim në minutazhin e vim. Komiteti i trashëgimisë botërore ka diskutuar në Christchurch të Zelandës së Re ato zona historike dhe naturale që do të mbrohen dhe do të konsiderohen si pjesë e trashëgimisë botërore. Komiteti mblidhet çdo vit dhe diskuton nominimet që prezantohen në të ashtuquajturën listë tentativ. Shtetet të ndryshme të botës kanë të drejtën që të propozojnë alternativa të tyre për zona specifike brenda territoreve të veta. Këto quhen dhe nominime fillestare. Ndërkaq, qendra e trashëgimisë botërore skanon me kujdes çdo propozim dhe më pas i sugjeron ide të veta te Komiteti i Trashëgimisë Botërore, mbi të cilat ai formulon listën tentativ. Listë e cila këtë vit numëron 37 nominime, kryesisht për zona historike të vendeve të ndryshme të botës, por edhe për zona natyrale të shpallura të mbrojtura, si zona të trashëgimisë botërore, për nga rëndësia dhe nga specifika e florës dhe e faunës. Këto nominime përgatiten në dy dosje të cilat shqyrtohen në mënyrë tërësisht, transparente dhe individuale, në mënyrë të pavarur nga dy organizma, Këshilli Ndërkombëtar i Monumenteve dhe Zonave Monumentale, si dhe Unioni Botëror i Konservimit të Vlerave. Le të ndjekim në vazhdim pa koment disa prej zonave të nominuara si zona të trashëgimisë botërore për vitin 2007. Cantar, sorrir.
Shikues të nderuar, minutat ikën shpejt dhe mbritëm në fund të këtij emisioni në ciklin Galeria Arkiv edhe për këtë mbrëmje, për këtë të premte. Shpresoj që përzgjedhja jonë për këtë javë t'ju ketë pëlqyer, nga Korça e ftohtë me temperaturat në zero, ku filmuam edhe për këtë emision. Unë ju them mirupafshim dhe u le takimi javën e ardhshme, të premten tjetër, në orën 19:30 minuta pikërisht këtu në RTS Korça. Mirupafshim.